Me hirin e Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga dhjata e re tani. Do të lexojmë nga letra e parë e Selanikasve, letra e parë e Selanikasve, kapitulli 4 dhe paragrafi 13. Letra e parë e Selanikasve, kapitulli 4 dhe paragrafi 13. Tashmë, vëllezër, nuk duam që të jeni në mosdije përsa u përket atyre që flenë, që të mos trishtoheni si të tjerët që nuk kanë shpresë. Sepse po të besojmë se Jezus i vdiq dhe u ringjall, besojmë gjithashtu që Perëndia do të sjellë me të, me anë të Jezusit, ata që kanë fjetër. Dhe këtë po ju a themi me fjalën e Zotit, ne të gjallët që do të mbetemi deri në ardhjen e Zotit, nuk do të jemi përpara atyre që kanë fjetër. Sepse Zoti vetë, me një urdhër, me zën kryengjulli dhe me borin e Perëndis do të zbres nga qielli dhe ata që vdiqin në Krishtin do të ringjallen të paret. Pastaj ne të gjallët që do të kemi mbetur, do të rëmbehemi bashkë me ata mbi ret, për të dalë përpara Zotit në ajër dhe kështu do të jemi përherë bashkë me Zotin. Ngushloni pra njëri tjetrin me këto fjalë. Sa për kohët dhe për stinët vëlezër, nuk keni nevojë që t'ju shkruaj, sepse ju vete dini shumë mirë se dita e Zotit do të vijë si një vjedhës natën. Sepse kur thonë paqe dhe siguri, atëherë një shkatrimi pa pritur do të bjerë mbi ta. Ashtu si dhëmbjet e lindjes të grua shtatzen dhe nuk do të shpëtojnë. Për ju vëlezër, nuk jeni në rësirë që ajo ditë t'ju zërë në befasi si një vjedhës. Të gjithë ju jeni bi të dritës dhe bi të ditës, nuk jeni të natës as të territ. Le të mos flejmë pra si të tjerët për të rrimë zgjuar dhe të jemi të esëll, sepse ata që flejnë, flejnë natën, dhe ata që dehen, dehen natën. Kurse ne, mbasi jemi të ditës, jemi të esëll, duke veshur parzmorën e besimit dhe të dashuris dhe për përkrenare shpresën e shpëtimit, sepse Perëndia nuk na ka caktuar për zemrim, por për të marrë shpëtimin me anë të Zotit ton Jezu Krisht, i cili vdiq për ne, kështu që qofshim zgjuar, qofshim fjetur, jetojmë bashkë me te. Prandaj ngushëlloni njëri tjetrin dhe ndërtoni njëri tjetrin, ashtu sikur se dhe bëni. Amen fjales të Zotit. Ky është urdhëri i Zotit. Të ngushëllojmë njëri tjetrin dhe të ndërtojmë njëri tjetrin dhe atëherë bëj mirë. Ekziston edhe tjetra gjë ose tjetra mënyrë të mpakim njëri tjetrin dhe në vend që të ndërtojmë të shembim njëri tjetrin, por kjo është diçka shumë dëmbarëse, shumë dëmbërse. Është shumë rëndësishme pra që të kuptojmë nëse me jetën tonë ngushëllojmë apo shkatërrojmë, në qoftë se me fjalet tona, apo me mënyrët tonë, apo me ecjen tonë, me të vërtet ngushëllojmë. Jo me mendjen tonë në mënyrë që të kandandisemi si ngushëllues të pamend, por vetëm në përmjet frymës të shenjt mundemi të ngushëllojmë njëri tjetrin. Dhe vetëm në përmjet frymës të shenjt mund të ndërtojmë njëri tjetrin. Dhe si ngushëllojmë? Me fjallën e Perëndis. Dhe si ndërtojmë? Me dhuntit e frymës të shenjt. Ja fantazoni, se sa mërzitet ati, Jezu Krishti dhe fryma e shenjt, kur të ka dhenë mundësin që të ngushëllosh, të përforcosh dhe të ndihmosh, dhe ti nga ana tjetër të mos interesohesh fare. Dhe sa më tepër mërzitet ngushëlluesi frymës e vërtetës, kur të ka dhenë dhuntit e frymës të shenjtë për të ndërtuar kisha, dhe ti nuk interesohesh. Dhe sa më keq do të jetë të mos ngushëllosh, të mos ndërtosh, nga që të është prishur zemra. Mos prit rëmbim të kishës kështu.
Në këtë jemi të venë, thot Jezu Krishti, që të ngushëllojmë, të përforcojmë dhe të ndërtojmë. Dhe apostulli Paul në këtë kapitullin e veçantë të rrëmbimit të kishës i ndërlidh, duke thënë, në qoftë se nuk punon në veprën që të ka dhenë Perëndia të bësh, çfarë do të qoftë ajo vepër, në përmjet fjales të Perëndisë, nëse nuk punon në këtë vepër dhe punon vetëm për barkun tënd, punon vetëm për fëmijët e tu, punon vetëm për epiplat e shtëpisë tënde, punon vetëm për veten tënde, atëherë gjërat janë të papëlqyeshme dhe me fjalën profetike të Perëndisë të them se do të bëjnë akoma më të këqija në ty, sepse kohrat janë të këqija dhe gjithnjë dhe më të këqija do bëhen. Dhe këtë do të prekën kohrat e këqia, ato të cilët nuk do të mundet Perëndia ti përdor në veprën e ti, edhe pse ju dhanë mundësit e përshtatshme për të vepruar dhe për të punuar. E kuptoni pra sa serioze është, vëllezër dhe motra? Një dinar i dha dikujt, dhe ai e mori dhe fshehu. Një shërbes i dha, që të shërbej. Dhe në vend që të shërbej për të sjell të paktën edhe një tjetër, denar tjetër, e fshehu. Kam tjetër punë të bëj. Përse? E tani me këto do të merrem. Sepse zemra e tij nuk është e pastër. E fshehu denarin. Tjetrit i dha një minë. Dhe i tha puno. Dhe ai e fshehu edhe ai. E dini se çfarë i tha Zoti? Shko në zjarrin përvëlues. Perëndia të na ruaj. E dini pse? Sepse sot jemi të gjithë të pagzuar me frymën e shejtë. Dhe e dini se ç'thot fjala e Perëndisë? Në shërbëtorët dhe shërbëtorët e mia në kohët e fundit do të jap frymën time të shejtë sepse dua të profetizojnë. Çfarë do të thotë të profetizojmë? Të jetojnë, të flasin, të ecin, të mbushen me frymën e shejt, dhe të gjitha në jetën e tyre të bëhen si pas frymës të shejt, ose nga fryma e shejt. Por në qoftë se, njeriu nuk kupton se gjerat janë shumë të rrezikshme. Vëllezër dhe motra, gjithmonë shpirti njeriu, gjithmonë gjendet në rrezik, veçanarisht në ditët e fundit ose në kohët e fundit. Dhe mos të trembim, mos t'i trembemi rrezikut ku ekziston rreziku, por të dëshirojmë bekimin, i cili është i dhënë për ato të cilët i shërbejnë dhe punojnë me këmbgulje në veprën që Perëndia u ka besuar të bëjnë, në dhuntin, në denarin që Zoti u ka dhënë, ose në minën që Perëndia u ka dhënë. Në qoftë se njeriu nuk kupton, atëherë as të ngushëlloj nuk mundet, as të ndërtoj nuk mundet, por është një i pa vlerë, është i pafrit, ku e ardhmja e tij është Zoti të na ruaj, është që ta pres si pem, ta shkul, sepse unë jam vreshti i vërtet, thot Krishti, dhe ju jeni hardhit, ti jeni një hardhi në vreshtin e Zotit, po të mos kesh fryt ka për të shkullur nga vreshti ti. Mbarove, nuk shpeton dot, sepse i zën vendin kot, dhe largon gjithmonë Perëndia, kur është për të ardhur bekimi, ato të cilet e pengojnë të vinë bekimi. Sot të pendohemi, sot është koha e përshtatshme, të gjithë ne, i pari unë, dhe nuk e them për shaka i pari unë, por e kuptoj nga thellë zemra ime, sot të pendohem, sot të them, Zot, nuk i bëra gjërat sikur don ti, nëse din se si ta bësh dhe nuk e bën, ky quhet mëkat, dhe shpërblimi i mëkatit është vdekja. Me Perëndin nuk luhet. Nëse mbjell në logjikën tënde, në zemrën tënde, në mendimet tua, në prishje, ke për të kodrur vdekje.
Po kurse, nëse mbjell tek ngushëlluesi frymës e vërtetës, tani e kuptova. Nëse mbjell në frymën e shejt, do të korrësh jetë dhe atë në bollek, dhe përfundimisht jetën e përjetshme. Atëherë pra është në dorën tonë që ti kemi të gjitha gjërat të domosdoshme. Fjalën e Perëndis, ngushëlluesin frymën e së vërtetës, vëllezërit dhe motrat që ta paraqesim trupin ton flijim të gjallë në shërbimin e tyre, botën që të jemi dritë e kësaj bote, që bota dhe njerëzit të shohin veprat tona të mira dhe të lavdërohet Ati jon në qiell. Pra, nuk ke asnjë mungesë. Në Krishtin Jezus banon gjithë plotësia e hynisë dhe në atë nuk ka asnjë lloj mungeset. Nuk ka që të shfaqësohet njeriu në Krishtin Jezus. Nuk ka shfaqësim për ne. Nuk ka asnjë shfaqësim që të merremi me fëmijët tonë, me shtëpitë tonë, me punën tonë dhe jo të kërkojmë Jezu Krishtin që të ecim me te. Asnjë lloj shfaqësimi nuk kemi. Që nga sot e tutje, gjithmonë, asnjë shfaqësim nuk do të kemi, dhe sot, akoma më tepër, asnjë shfaqësim nuk kemi. Përse? Përse duhet të ngushëllojmë dhe të ndërtojmë? Sepse e dim se Perëndia nuk na ka përcaktuar ne që të ngushëllojmë, ne që ndërtojmë vazhdimisht, dhe kjo është vepra jonë. Nuk na përgaditi ne për zemrim, por na ka përgaditur ne për të shijuar shpëtimin në përmjet Zotit ton Jezu Krisht, dhe këtu dhe në jetë të jetëve. E kuptojmë pra se sa serioz janë gjerat, vëlezër? Sepse është e sigurt. E sigurt se edhe pak, këtë fjalën edhe pak kohë nuk mund ta përcaktoj, sepse edhe nuk më lejohet ta përcaktoj dhe nuk di ta përcaktoj se sa është kjo kohë, por pa pritur ka për të dëgjuar urdhëri i Perëndis dhe të gjithë do të dëgjojmë zërin e kryengjëllit duke thënë ja vendri po vjen, dilni në takimin e tij. Dhe përfundimisht do të dëgjohet boria e fundit nga vetë Perëndia atë. Ftesa e fundit e Perëndis. Dhe Zoti jon Jezu Krisht, i dërguar nga Ati, do të vi dhe do të bëj gjykimin e parë e jetës së përjetshme, rrëmbimin e kishës. Dy do të jenë në një krevat. Njeri merret, por tjetri mbetet. Dy do të jenë në arë. Njeri merret, tjetri lihet. Dy do të jenë në mulli, dy gra. Njera merret, tjetra lihet. Pra, a ke fantazuar që të jesh nga ato që lihet? Apo ke fantazuar në mendjen tënde se do të jesh nga ato që rrëmbehet? Si e kupton ti? Si ke kuptuar? Dhe vëllezër dhe motra, nuk është asë që të da duash, apo që të vraposh të kapesh, por është si pas mëshirës e Perëndis kjo. Të gjem hirë pra dhe mëshirë nga Perëndia, të shëndëroj zemrën ton dhe mendimet tona, të na bëj shërptor, besnik dhe të menqër, të na bëj sikur të virgjërat e menqëra, të na bëj njerëz ku me frikë të Perëndis kemi mësuar, sot do ta mësojmë. Me frikën e Perëndis kemi mësuar, me besim që t'i afrohemi Perëndis duke e kërkuar Zotin të ndryshoj jeta jonë sot, të ndryshoj mënyrën e së jetuarit. Gjera të reja të bëjmë në mënyrë që dhe Perëndia të bëj gjera të reja në jetën tonë. Ne duhet të fillojmë të bëjmë gjera të reja. Gjera të reja të bëjmë. Jeta jonë nuk është çfarë kam bërë, çfarë do të bëj dhe të bëj përsëri,
as të jemi kënaqur, as të jemi i mërzitur dhe të them, pa, ky vëlla dhe ky tjetër, dini çfarë më ka bërë? A ku t'i them tani? Për mua i them këto. Dhe vëlla i tjetër, dini çfarë tha? Ku të them tani se çfarë tha? Vëllezër dhe motra, të bëjmë gjëra të reja që t'i japim mundësinë Perëndisë që të bëjë gjëra të reja në jetën tonë. Dhe cilat janë këto gjëra të reja që kërkon Perëndia nga gjithë secili nga neve që qenarisht? Të besosh se Perëndia është pranë teje nëpërmjet Jezu Krishtit dhe do të bëhet shpërblyes vetëm tek ata që e kërkojnë. Çdo moment, çdo sekond të jetës të tyre. Nuk do të mendojnë, do të kërkojnë. Jezus, gjakun tënd. Dhe atëherë Perëndia, Jezu Krishti, çfarë do të thotë? Nuk do t'ju them më shërbëtor të mi. Jo, nuk do të jeni shërbëtor të mi. Të çliruar nga mëkatit, duke shërbyer Perëndis, shumë e mirë kjo. Fryti juaj do të jetë në shëtrim, fundi juaj do të jetë jetë e përjetshme, por ekziston edhe më e mira. Nuk ju quaj me tani dhe tutje shërptor të mit, tani dhe tutje do t'ju quaj miq të mi. Sepse do të dëgjoni pshërëtimin e frymës të shenjt në veshët tuaj. Sepse do t'i bindeni në të gjitha sa unë ju drejtohem ju vet. Sepse do të ecim së bashku. Do të ecim së bashku duke bashkë biseduar. Ju kujtohet pak atë të dy që shkojnë për në Emaus. Ecnin me njëri tjetrin dhe ishin, kishin humbë çdo shpresë. Ma çfarë u kërzua Krishti dhe ne pritëm se ai do të na shpëtoj. Ti pret se do të shpëtoj Jezu Krishti. Prisnim se Jezu Krishti do të na shpëtoj, por ku? Asgjë, u kërzua, vdiq. Dhe ju afrohet Krishti dhe vazhdon të ecë me ta. Dhe çfarë u bë? Ndryshuan të gjitha. Çfarë u thoshte? Ju thoshte fjalën e Perëndis. Si ju a thoshte fjalën e Perëndis? Nëpërmjet frymës të shenjtë dhe zemra tyre digjej, merte zjarr zemra tyre nga ato që thoshte Krishti. Sikur se sot merr zjarr zemra jon, sepse e dim se Krishti na flet sot. Nuk është ky të DC-ja e ndryshkur, por Krishti është ai që na flet sot. Dhe digjet zemra ime, digjet zemra jon. Dhe men sikur të ikë Krishti, jo thot të lutëm mos u largo, eje në shtëpinë tonë, dua të vazhdosh të na flasësh, donë të të flasë. Dua, o Zot, dua të vazhdosh të me flasësh dhe të të flasë. Dua, o Zot. Dhe pas ju futën në shtëpi, mori Zot shpilekun në dorë Jezu Krishti. Po sa serioze është që Zot i shtëpis, Zot në shtëpin tënde dhe Zot shtëpije në kishën e ti të jetë Jezu Krishti, që ka pushtetin e Zotit të shtëpis, merë bukën të thyej që të hanë bukën. Dhe sikur se e ndanë të bukën, si Zot shtëpije bukën, panë plagët në duart e ti, shenjat e goshtave, dhe thanë Zot i është dhe u shduk për paratyret. Dhe u shduk jo se iku, por qëndroj, por nuk e shikonin sikur se nuk e shohim ne sot. Është këtu, nuk është dukur, nuk e shohim, por e dëgjojmë. E përjetojmë, e shijojmë, na kontrollon. Por ne themi, na thuaj edhe të tjera, o Zot. Na thuaj edhe të tjera, o Krisht, të lutem. Vazhdo të na flasësh. Vazhdo të na kontrollosh. Vazhdo, Krisht, të lutem, mos ik. Kështu pra të dëgjohet boria, dhe atëherë do të vi fundi i jetës tonë të Krishterë këtu në tokë. Cili do të jetë fundi i jetës tonë të Krishterë si bitë të Perëndisë? Bashkë me Krishtin të takojmë Zotin në ajër, apo bashkë me Antikrishtin poshtë në tokë? Të dashur vëllezër dhe motra, kini kujdes në fjalën e Perëndis. Rrini zgjuar në shëtrim, lutuni nëpërmjet frymës të shenjt, sepse përndryshe do të bini në tundim, do të bijem në tundim. Për këtë arsye, edhe fjala Perëndis thotë: vetëm kështu do të jemi gjithmonë me te. Kur do të vi Krishti të rëmbej të tit, ato që kanë vdekur në Krishtin se pari,
pastaj njëkohësisht edhe ne që jemi të gjallë në Krishtin. Atëherë do të jemi bashkë me të në jetë të jetëve. Por të mos merremi për të parë se kur, për kohrat. Jemi në brezin e fundit, po, jo, po, jo, kur do të vinë, 70, 60, jo 100 vjet, jo vëllezër dhe motra, këto janë gjëra të pamend. Ne e dim shumë mirë se dita e Zotit si vjen, e din, vjen si një vjedhës në mes të natës. Për këtë arsye, kini kujdes. Kini kujdes se si jetoni. Për shqetësimet e përditshme, për dëshirën për të pasuruar. Kini kujdes. Sepse pa pritur do të vijë Zoti, në atë moment që nuk e prisni. Dhe vetëm nëse ecni me Zotin, do të mundeni që t'i largoheni të gjitha këtyre gjërave që kanë për të ndodhur. Nuk dua të mbetem poshtë, o Krishti im, më ndihmo. Nuk dua të mbetet poshtë familja ime, më ndihmo, o Zot. Amen. Nuk dua që kisha jonë të mbetet poshtë, na ndihmo, o Zot. Na ndihmo të lutem, nuk mundemi. Por ti mundesh, o Zot. Dhe kini kujdes. Kur njerëzit dhe kushdo njeri që të thot dhe të flas për paqe dhe për siguri, tani o ndreqem. Tani shkoj mirë, këtë mos e thuaj kur. Kur mos thuaj, lavdi Zotit të gjitha për smbarit janë. Jo, jo, mundoheni gjithmonë që të hyni në përmjet portës të ngusht, sepse ngusht është porta, e vështirë është udha, por ajo të drejton në jetën e përjetëshme. Kush guxon të thot, paqe dhe siguri, unë dreqen gjerat edhe në punën time, u martova dhe fëmijët e mi, aty gjithë që a mirë, që fa të them tani, lavdi përëndis, kur ta thua shkete, pa pritur do të vinë shkatrimi. Kush do të që flet për paqe dhe siguri, tek aji pa pritur vjen shkatrimi. Por çfarë të bëjmë? Me frikë dhe me drithma të shërbejmë për shpëtimin të cilin na dhuroi Perëndia. Me frikë dhe me drithma të punojmë për shpëtimin tonë. Që tek vajtën gjithë qka mirë gjerat, tek Jonathani, biri Saulit, për vdicë bashkë me babajnë e ti, tek kush vajtën gjerat nga keqen në të keqen, tek Mojsiu, por u bë shërptor i parë në dhjatën e vjetër i Perëndis. Dhe apostulli Paul çfarë thot? Që të mos mburrem, mu dha një skolop, një sëmundje, një engjëll i Satanit të më godas. Por lavdëroje Perëndin, ka gjëra më të këqija, lavdëroje Perëndin, sepse kemi nevojë për durim që të bëjmë vullnetin e Perëndis. Dhe nuk vonon, do të vijë ai që vjen. Do të vijë, do të ndërhyjë. Dhe unë nuk kënaqem me ato që kthehen mbrapsht, nga që nuk bëhen gjërat sikur se i duan. Unë kënaqem dhe me pëlqen për ata të cilët përparojnë përpara. Përpara vëllezër dhe motra. Duke ndjekur Krishtin. Jo duke të kaluar përpara Krishtit, por duke ecur me Krishtin. Për këtë arsye, që të mos vinë sikur se dhimbjet e gruas që shkon të lind, të mos vinë shkatrimi. Për këtë arsye, nga që jemi bitë të dritës dhe bitë të ditës dhe nuk jemi të natës dhe të territ, por jemi bitë të ditës dhe bitë të dritës, e dim se nga ku vinë, se çfarë bëjmë dhe se ku shkojmë. Dhe drita jonë është Krishti. Drita jonë është i plot fuqishmi Perëndi. Unë jam drita e botës. Unë jam drita e vërteta dhe jeta. Ne nuk jemi bi të territ dhe bi të natës. Nuk jetojmë në natën, sepse veprat tona nuk janë të liga, janë të mira veprat tona. Për këtë arsye jetojmë në dritë. Dhe nga që jemi,
bi të dritës dhe bi të ditës dhe jo të natës dhe të territ, për këtë arsye të mos flejmë. Por të rrim zgjuar, të jemi gati veçanërisht të vetë kontrollohemi. Çfarë do të thotë vetë kontroll? Vetë kontrolli nuk është të mos ham shumë dhe kjo është sigurisht. Por vetë kontrolli është të mos bëj atë që të më pëlqej, atë që të dua dhe atë që të mendoj. Por të kërkoj Zotin të më shfaq çfarë i pëlqen atij, çfarë don ai dhe çfarë dëshiron. Kjo është vetë kontrolli. Amen o Zot. Le të vetë kontrollohemi. Kur të mos marrim vendime, sepse këshillat tona dhe mendimet tona nuk u ngjajnë natyrës të Perëndis. Ne duam mendimet e Perëndis dhe udhët e Perëndis. Ne duam që zemra jonë të jetë sipas zemrës të Tij dhe vendimet tona sipas vendimeve të Tij. Le të vetë kontrollohemi. Sepse ato që flejnë natën flejnë dhe ato që dehen natën dehen. Por ne të ditës siç jemi, le të mbahemi, dhe ky është mesazhi i fundit. Si të mirëmbahemi? Të mirëmbahemi, por si të mirëmbahemi? Duke u veshur së pari me parzmoren e besimit, të mos kalojnë shigjetat e djallit në zemra tona, por zemra jonë të jetë e pastor dhe mbuluar me parzmoren e besimit. E para. Dhe e dyta, me parzmoren e dashurisë. Të mos pengohet dashuria e Perëndis atë që të derdhet në përmjet frymës të shenjtë në zemra tona. Të mos mbushemi me hidhërime, me nga ankesa, por të jemi të veshur me parzmoren e besimit dhe me parzmoren e dashuris. Dhe veçanarisht me përkrenaren e shpresës së shpëtimit tonë. Shpresa jonë të jetë gjithmonë e sigurt, të jetë përkrenare jona që mbron, që ruan mendimet tona. Tre gjëra të vetë kontrollohemi, të mirëmbahemi. Si do të mirëmbahemi? Të veshur me parzmoren e besimit, të veshur me parzmoren e dashurisë dhe duke patur në kokën tonë përkrenaren e shpresës së shpëtimit. Tani nuk mbetet gjë tjetër përveç së shpresës, dashurisë, shpresës besimit dhe dashurisë, dhe më e madhja dashuria. Pjesërisht flasim dhe profetizojmë, por kur cila është rruga e sigurt? Besimi, shpresa dhe dashuria, dhe të gjitha vazhdojnë nga dashuria. Dhe mbushem me frymën e shejt, pakete nuk mund të kesh dashuri. Do të duash si pas dashuris njerëzore, dashuris mishore, shkatërim. Nuk mundesh të kesh dashuri në qoftë se dashuria e Perëndis nuk futet në zemrën tënde në përmjet frymës të shejt. Nuk mund të duash as Perëndin, as Krishtin, as frymën e shejt, as vëllajn tënd, as të afrëmin tënd, as armikun tënd, po atë... Ate që të akuzon, të shan dhe që ben intriga të ndryshme, nuk mundet të duash kur. Vishu pra me parzmoren e dashuris duke mbushur me frymën e shejt në mënyrë që dashuria e Perëndis atë të derdhet gjithmonë në zemrën tënde në përmjet frymës të shejt. Dhe atëherë kjo dashuri do të aktivizoj brenda tejet shpresën, sepse ato që ti thot Perëndia nuk mundesh ti besosh, nuk mundesh sa të duash. Nuk futen dot në zemrën tonë ato që thot Perëndia, por kur dashuria e Perëndis aktivizon shpresën tonë në zemra tona, atëherë shpresojmë për shpëtimin dhe atëherë ky besim do të jetë i aktivizuar në përmjet dashuris në mua, sepse është i aktivizuar nga fjala e Perëndis. Dhe atëherë njëri u bëhet tjetër njëri. Dhe mesazhi i ditës së sotshme: Perëndia do të bëj gjithmonë në jetën tënde gjëra të reja, të cilat ti as nuk mundesh t'i fantazosh, as nuk din që ti kërkosh,
ato Perëndia i ka paranjohur dhe paracaktuar për para krijimit të botës për ty në përmjet vullnetit të mirë që ka për ty. Por nëse nuk gjendesh në një pozicion të tillë, Perëndia do t'i ketë mendimet e mira për ty, por ti nuk do të mund t'i përjetosh kurrë. Dhe mbase do të jesh edhe nga ato që do të mbeten poshtë dhe jo nga ato që do të dalin lartë. Perëndia të na ruaj. Perëndia na premton jetë dhe jetë në bollëk dhe jetë të përjetshme. Por le të kemi kujdes, le të mundohemi që të behemi miq të Krishtit, sikurse na e ofron miqësinë e tij sot. Nuk ju them tani dhe tutje punëtorët e mi ose shërbëtorët e mi, por miq të mi. Do të jesh shok ose mik me Krishtin, unë dua o Zot. Mundeni vetëm në qoftë se bëni ato që ju porosisë.